Këngëtarja e njohur shqiptare Elsa Lila, tashmë pjesë e formatit Ferma VIP, ka rrëfyer momentet e bujshme të qëndrimit të saj në qeli, pas arrestimit në shtetin italian. E ulur në obor në një bashkëbisedim me të tjerë fermer, ajo tha se izolimi në Ferma VIP i sjell në mendje kujtimet e hidhura të marsit të vitit 2023, ku ajo u izolua në qeli për shkak të disa akuzave që më pas ran poshtë. Ajo tregon se si për llogariste ditët e mbetura të dënimit të vajzave dhe grave që ndodheshin aty, të cilat sipas saj ishin kryesisht të parsimuara. Një nga detyrat që kam bërë unë aty, niveli i alfabetizmit ishte shumë i lartë dhe unë ju tregoja histori nga Roma e lashtë, merja libra u alexoja. Vinin dhe një nga gjërat që më kërkonin ishin të llogarisja kur do të dilnin. Unë improvizoja se nuk e dija, ata e humnin komplet, 4 vjet aty e humnin. Vinin thonin, nuk e di kur do të dal. Unë me logjik i thosha, shiko, më jep dokumentacionin që ke, por ishte shumë e vështirë tua llogarisje. Unë bëja plus minuse, më ka bërë shumë përshtypje njëra se unë kur ja bëra llogarin, ishte shtator 2022. Dhe asa i binte të dilte në shtator 2024. Gëzoj, dola, tha, isha shumë e lumtur. Unë u tmerrova brënda meje, unë për vete e dija se do dilja isha e qetë, tha Elsa. Albano Bogdo e pyet nëse kishte tipe të dhunshme, po kishte, sa të duash kishte, aty edhe kanë përdhunuar, thot ajo.